Blerja e helikopterve MI-35 nga Serbia duket se ka qenë një skenari orkestruar nga Moska, teksa kreu i NATO-s zhvilloi një vizit në Beograd dhe kërkoi që ushtria serbe të stërvitet me atë të aleancës euroatlantike. Moska është vënë menjëherë në lëvizje për të mos lejuar shkëputjen e Beogradit. Avionët që u ble në Qipro kanë lëvizur me bekimin e Rusisë. Kjo është bërë ditur nga Igor Koroshenko, një analist ushtarak për RIA Novosti. Kjo ngjarje është sigurisht pozitive për Rusinë. Nëse helikopterët MI-35 nuk do të ishin bler nga aleati ynë në Ballkan, do të kishte rrezik të madh që Qipro në presionin e perëndimit. Në radh të parë të SBA-ve ti transferonte ato automjete në Ukrainë, tha Koroshenko. Serbia bleu helikopter me pëlqimin e Rusisë. Analisti shtoi se Serbia bleu helikopter luftarak MI-35 nga Qipro me pëlqimin e Rusisë, gjë që tregon për kushtimin e Beogradit për të forcuar lidhjet me Moskën. Sigurisht që transferimi i kësaj pajisje ushtarake nga Qipro në Serbi mund të bëhet vetëm me njoftimin dhe pëlqimin e Federatës Ruse, pasi kjo klauzol është e përcaktuar qartë në dokumentet e kontratës së blerësit primar, sqaron ai. Serbia shton ai është aleate e Rusisë në Ballkan dhe ne mbajmë marrëdhënie shumë të mira edhe me Qipron. Koroshenko theksoi se blerja e armëve ruse jo nga vetë Moska, por nga operatorët e tjerë të saj është një hap i justifikuar për Beogradin. Në kushtet kur lufta në Ukrainë po vazhdon dhe kur mundësitë e Federatës Ruse për të furnizuar Ballkanin me armë janë objektivisht të kufizuara nga fakti që rrugët e dërgimit të tyre duhet kalojnë përmes hapësirës ajrore ose përmes territorit vendeve fqinje të Serbisë, gjë që varet dukshëm nga opinionet dhe qëndrimet e Brukselit. Opsioni i forcimit fuqisë së forcave të armatosura të Serbisë nga vendet e tjera duke të jetë më i përshtatshëm, ka shpjeguar ai. Koroshenko theksoi se MI-35 është një nga helikopterët më efektiv të sulmit amfib. Ai shpjegon se ky helikopter është një zhvillim i mutueshëm i helikopterit sovjetik MI-24. MI-35 ka zgjeruar aftësitë për përdorimin e llojeve të ndryshme të armëve ajrore dhe është përshtatur me kushtet e luftës pothuajse të gjitha llojeve, një kurs për afrimin me Federatën Ruse. Sipas Koroshenkos, blerja e MI-35 para zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare në Serbi synon të forcoj pozitat e presidentit Vučić dhe partisë në pushtet, si dhe të tregoj kursin e Beogradit për forcimin e lidhjeve me Rusinë. Serbia po i blen para zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare. Po blen pajisje ruse dhe kjo sigurisht do të forcoj pozitën e presidentit Vučić, partisë së tij dhe koalicionit që e mbështet atë. Kjo kontratë është përgjigja e Beogradit ndaj vizitës së fundit të sekretarit përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg në Ballkan dhe zgjedhja e dur në favor të armëve ruse, qoftë edhe përmes skemës së blerjes së tyre përmes Qipros, vijoi ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.